Allahi në mësoft, e në bëft tërbije, në edukoft, në mësoft atën që se dim, ato që ka e dim në mundsoft me praktikua, ja Rabbel Alamin. Të ndëruar vlazën musliman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah e fillojmë me faqet bardh, e dalim me faqet bardh prej muajit madh të Ramazanit. E na qoftë për hajër të gjithëve në xhamin e juaj, në xhamin e muslimanëve, ummetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, në këtë xhami të dedikonit, ashtu ke. Na qoftë për hajër edhe një herë po thamë. Na me juve për herë të parë për shihemi, e diken të njofim edhe ndërsa dikush në një. E lusim Allahun Gjelle Gjelalu që gjatë këti muj të ju bëjmë një hizmet, e inshallah në emën të Allahut atë hizmet e bëjmë. Do të fillojmë sonte me mujin që po hymë nesër inshallahu taala, mujin e shenjtë, të cilin do ta shijojnë gjithë ummeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam prej lindjes së diellit e në perëndimin e tij, do thotë në katër anët e botës. Këtë muj të madh prej emrit Allahut, urdhni Allahut Gjelle Gjelalu, ja ejuhalladhina amanu kutiba alejkumus siyam, kutiba alejkumus siyamu kema kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allahu Gjelle Gjelaluhu prej mbi shtatin qiell e ka dërguar Gjibrilin alayhi salatu wassalam, e ka dhënë emanet këtë ajet kuranor prej surës Al-Baqara 183 ajet, thua ju besimtarve musliman në sipërfaqen e tokës deri ditën e kiametit, o ju besimtar, u bë borxh për juve agjerimi i muajit të Ramazanit, sikur që ishte borxh para juve për një popull që ka jetu para juve. Kjo nën kuptohet se Ramazan kanë pas edhe popull tjerë para ummetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. La'allakum tattaqun, për çka me agjeru këtë muin? Për me u bë më të devotshëm, më të sjellshëm, më të droshëm, më të frikshëm ndaj Allahut Gjelle Gjelaluhu. Do më thonë me që u urdhnin e Allahut në vend. La'allakum tattaqun. Allahu nuk është ngusht për agjerimin e juj. Allahu nuk dëshiron ju të rini unt, e të sakatoheni, e të bani të etur, jo. Por Allahu Gjelle Gjelaluhu dëshiron robin e vet ta urdhroj me një obligim i cili në realitet është në dobin e vet robit, pra në dobin tonë është muaj Ramazanit. Se Allahu nuk ka nevoj për agjerimin ton, nuk ka nevoj për namazin ton, nuk ka nevoj për kurbanin ton. Mirë po Allahu na ka urdhnuar me kry këto obligime. Prandaj edhe na i them Allahu Gjelle Gjelaluhu, sami'na wa ata'na ya Rabbana. Ja Allah, na po e dëgjojmë urdhnin tant edhe do ta përfillim urdhnin tant. Kjo është urdhni Allahut Gjelle Gjelalu, që i është shpallur Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, e na kemi marrë gatshëm brez pas brezi. Ramazani o vllazën është mbroje, të mbron prej zjarmit të xhenemit. Të marrim një shembull kështu të shkurt, thjesht, konkret. I thuash e vladit tant, urdhno 2 franga, 5 franga, me blej 2 buk 1 litër tamël. A i duhet me shkua me i blej ato dhe me t'i pru. Me shkua në vend 1 litër buk, 1 kilogram buk e 2 litër tamël, apo sa i ke thonë me i blej tjetër sent. A je i knaqur ti, a i me t'blej tyje 2 kila qep e 1 kilogram kompira, patate, a? Shka ka bo? A ti e i unët, po do në tash, që ta e ke urdhnua? A i te ka blejt kundërten, shka bo është ti me vladin tant? Shka bënsh? E dënësh? Në qoftë se e duash shumë, mëse rahsh, mëse dënofsh me diçka, e qesh prap e dërgojsh prap. Shko bli, ndroj ato çka unë po të tham. Unë jem baba, unë po të urdhnoj. Kjo është shembull ilustrimi, me t'ju ofruar pak nga mendja, por ndryshe nuk krahasohet një prind, një babë, një nan ndaj Allahut Gjelle Gjelalu. Allahu ka urdhnuar me agjerua. Alhamdulillah, agjerimi shtyll kryesore prej shtyllave të dinit islam.
e me radhë është e katërta shahadeti numër 1 la ilaha illallah, për të cilin kemi me fol në këtë Ramazan. Do të shkryjmë programin çka kemi me fol dhe shpalljet kemi me i pas gjatë muajit, çfarë tema kemi me diskutua me juve inshallahu taala. Mirë, po mas janë është muaj i shenjtë të Ramazanit, sonte vetëm sa për njoftim me juve që jemi të buar këtu, edhe besoj që me juve do t'japim kontribut të gjithë së bashku. Ramazani është mbroje, pra mbroje prej zjarmit xhenemit. Po pse? Se e ke kryer urdhrin e Allahut xhalla xhelalu. Prandaj do të gëzohesh kur ta bësh iftarin, jo pse do të hash ku me ditë çka. Po do të gëzohesh iftarin sepse ke kryer obligimin. Alhamdulillah. Edhe do të gëzohesh me Allahun kur ta takojmë Allahun në xhenet subhanahu wa taala. Por juve sonte do t'ju tham, ma shumë nuk do të foli për këtë muaj, për sonte e kam fjallën, masi e kemi nata e parë me juve, që nuk njifemi bol. Unë një hoxh prej Prizrenit, ku në Prizren veproj, punoj tash 25 vjetë ma tepër, inshallah në të ardhmen do të njifemi mranda muajit edhe ma shumë me juve dhe ju me mua, në vllazën jemi dyshim s'ka, kështu që kërkoj prej juve, fillimisht kështu kërkoj prej juve, këtë iniciativë që keni marë, këtë nisme të marë që keni marë, këtë xhami që e keni qelë, e ka qenë rasti fati që unë t'jem hisetar me juve pjesëmarrës në këtë shtëpi të Zotit. Allahu ju nderoft edhe ju shpërbleft për iniciativën e juj. Mirë, po kjo punë don përkrahje, edhe prej meje përkrahje, edhe prej juve të gjithëve, përkrahje morale, përkrahje materiale, përkrahje edukative, përkrahje nxitje në çdo pikpamje. Çka është ajo përkrahje më e madhe që unë kërkoj prej juve? Kërkoj prej juve prej sonte. Sonte është e ejte. Nesër e gjumoja dhe të falet këtu me izëm të Allahut xhalla xhelalu. Gjumoja parë në Ramazan. Mandej dhe të falim namazet tjera, insha Allahu taala, do të caktojmë na, do të folim me vllaznin. Do të jemi këtu çdo ditë shumë. Ders do të bëjmë çdo ditë. Ders kemi pas çdo ditë. Kurse kërkesa dhe nevoja e juj, unë do të mundohem deri në fund, se s'kam ardhur me pushue. Unë kam ardhur me u lodh këtu. Nuk kam ardhur as për me fitue. Kam ardhur me u lodh me juve, që do të jam shërbim të juve, edhe do të bëjmë mexhlise me juve. E sidomos xhumon, shtunën edhe të dillën, se xhumon mas ditëve të fillojnë pak pushimet, ditët e vikendit. Edhe në Ramazan do të bëheni pak më të qëndrueshëm. Se Ramazani ka ashtu na i kërkon, sabër do të keni më shumë, edhe pse në koha pak sa e nxehtë. E mandej do të jepni kontributin edhe ju që me komplet të vini në xhami me familjet e juja. E këto 3 ditët sidomos, shtunën, xhumon, shtunën edhe dillën, do të bëjmë programe edhe për trit e juj, fëmijë, djem dhe vajza, krejt me i prunë xhami. Le të vjen ai djali yt, ajo vajza jote, le ta shehë shtëpinë e Zotit çka mundet me kanë. Se jemi largue prej xhamiave shumë popullata jonë. Andaj prej sonte kërkoj prej juve vllaznit e mi, e di që nuk kurseni për telefonatat që keni, por rrethin e kini dëgjon edhe ju e kini ndorë. Unë sun ju shkoj se si au di telefonat e miqve t'juj e jaronave. E ti bon e njetë prej sonte, si ta falish këtë taravinë sontit, të i thirish ka 5 telefonata. Prandaj po ju tham juve, sonte do të shpenzoni, si të shkoni për këtu, do të shpenzoni telefonata. O vlla, o musliman, o i motër, o i muslimane, o akraba, o dost, o jaran. Mandej na mos keq kuptoni prej meje që telefonata jo vetëm çata që u falshin, e çata me mjekra. Jo, ata s'ka nevojë mi bu telefonata vetë dinë vin. Jo, telefon çata që i kërkuan janë. Ramazani është muaj i umetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, muaj i madh, muaj i mjekësisë, muaj i mbrojtjes, muaj i vllaznillakut, muaj i sabrit, muaj i zeqatit, muaj i sadakas, muaj i solidaritetit, muaj i vllaznillakit, muaj i faljes, muaj i shpëtimit prej zjarmit të xhenemit, muaj i pajtimit, muaj i madh. Muj shumë i madh, vallahi s'kemi tekst në çfarë muj. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Çka kemi thonë më shumë?
Ky muja që në tonë shpall Kurani. Kush është Kurani? Kemi mu njoftu me Kuranin të ardhmën kush është, inshallah taala. Prandaj ju keni me bon pak gajret me mua me telefonata sot e nesër, shkat mund një me mrin, tregoj ju në ka ardhur një shoq, një hoxh edhe po ju lypën. Apel po ju bëjnë, po ju kërkoj kredve. Mandej inshallah do të vëm programin bashkë me vllaznit që do ta keni parasysh të gjithë. Do të bëjmë edhe un kam ardhur me shoqën, t'ju tregoj me gruan jam këtu. Do të thonë me shoqën jam, që edhe ajo bashkë me motrat e juja në kontribut janë, edhe femnat tona ta din çish me fal namazin, ta din çish me respektue burrin, se këtu në perëndim burri e dim sa respektohet. Do të thonë unë nuk kam hera parë që vi këtu në Zvicër, unë para 30 vjet e kam ardhur në Gjermani, 78, 89, 80, 81, 82, 83, çdo vjet kam ardhur edhe vllazit më kanë punu këtu ka 35 vjet, 7 vjet këtu në perëndim, jam kon shumë vende të perëndimit, kështu që e di ta si është raportet familjare, raportet e vlat me prindet, prindet me evladin, burrë grua, marrëdhëniet burrë grua, grua burr, domethënë raportet familjare, fëmijët, edukimi, qendresa, ku po shkojnë, ka po shkojnë, ka po vinë, besimet e kota, rrumja prej sihirit, rrumja prej falleve, rrumja prej mësynsheve, të gjitha këto këtë muj do të bëjmë kurs, po ju tham, do të jam këtu, nëse kam xhamatun këtu do të jam gjithë ditën me ju, se të kam marrë me pushue. Pushimin e kam marrë atje në Kosovë. Mirë, po unë atë se kam pushim. Prandaj ju kërkoj juve këtë iniciativë që keni marrë me qelë këtë xhami, do ta përkrahni me miq e me jarona e me dostlar e me farefis e me akraba. Xhamia juaj inshallah do të jetë gjatë këtij mujit që do t'i përngjaje një kopshtit të xhenetit, një kopshtit të xhenetit inshallahu taala. Në atë kopsht të xhenetit që do t'ja bëjnë një lloj përkrahje, ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për çat kopsht të xhenetit, ka thonë janë në xhenet. Për këtë falë që nejta me syze, sun pa lexoj pa syze, po me pa sun shumë me syze. Në xhenet, kopshti i xhenetit është me një popull që do të jenë të ulur me kolltuçe, me karrikat nurit, dritës, të rrethakuar me dritë komplet. Sahabët i kanë pyet ja Resulullah, kush janë ai popull në xhenet ashtu, kolltuçe dritës, e naje dritë, kret dritë, nur gjithka. Ka thonë atë ai popull janë një ummet, kanë lyp sahabët, kanë thonë sifhum lana ja Resulullah, la'allana nuhibbuhum, na i cilëso ma shumë ja Resulullah, me qëllim që t'i dojmë ma shumë atë popull. Ka thonë ai popull janë që janë bon vllazën në emrin të Allahut e nuk janë akraban me zveti. Nën me zveti, pak dikush me ndikent është farefis, vlla ose kusherin ose prindër e vlat. Për ndryshe, unë e di që këtu se kam asnjë kusherin, që ku jam, edhe jam me kilometra larg prej trojeve t'juja, mirë po jam vlla juj edhe ju një vllaznit e mi. Kanë thonë ja Resulullah, po çka bojnë ai popull në xhenet që kokën ashtu? Ka thonë ata kur gjithë do të mërziten e do të pikllohen, ata do të kënaqen, do të gëzohen, sepse janë vllaznue për hatër të Allahut. Allahu na vllaznoft për hatër ti. Allah i na i boft bashk zemrat, qysh na i kanë bon bashk këto 4 muret në këtë vend. Prandaj kërkoj prej juve, apeloj tek ju, rigja ju bojnë, lutje ju bojnë, me ju tregu vllaznive, djemve, shokëve, akrabave, inshallahu taala, se kjo xhami do të funksionoj inshallahu taala fort. Mandej do t'ju tham prej në fillim kështu, na them ka Prizreni atje bizbize, më thonë pa perde, pa pardon, drejt do të foli. Do t'i konkuroj çdo hoxhës këtu që punon. Son hala nuk jalo, hala kubikazhën e fortë kam, domethënë hala nuk e lejoj në autoban kush më parakalue në këtë pikpamjen që unë punoj në veprimtarin teme, prandaj kërkoj bashkë me juve të ecim. E lusim Allahun xhalla xhelaluhu se për hajr bën me bon gara, për hajr. Qoftë xhamia juaj, qoftë xhamia juaj e jona, dhe jam ja bashkë me juve që e zën vendin numër 1 në këtë Ramazan. Inshallah. Bashkë me juve do të arrijm qëllimit. Allah ju nderoft. E për sonte më shumë besoj që në hymje s'kemi nevojë çka më fol, por nesër xhumën e parë do ta falim inshallah taala. E sonte do ta shohim nesër prama sa keni kontribuar ju. Nesër deri dillën në akşam, kjo xhamia nuk na nxen, na jemi të vdektë.
Se sot e ajte, nesër e gjumo, mas nesër e shtun, tjetër mas nesër e diell, deri diellën në taravi nesër, që nuk kontribojnë këtu, i kemi gabuar telefonatat në ditë. Po unë e shpresoj që do të jemi të fortë me izën të Allahut xhalla xhelalu. Vllazni, muaj Ramazanit, edhe pak po bëjmë llaf edhe pse ka hi koha e namazit, po mduket ka hym do të namaz. Ramazani është kurs. Ramazanin se kemi adet. Nuk ka adet Ramazani. Po shkem xhami për adet. E ka një qëllim pse po vish. Bile ju gurbet gjithë ditë me punua, edhe në këshëm ju nal, e më nangu neve. Tash ju kthehem juve në një mënyrë. Po jo për qëllim të keq, jo për më rrit mendën se ju po i marroni xhamia, ju po i marrni imam, ju po i karakterin e evladëve të ju po e rritni, ju po bani, ju po ktheni, vallai ky muaj është kurs i madh. Ky muaj është kurs i madh. Me dalën këtë fund të mujit, këtë kurs me e krye. Mandaj ata 11 mujt çka do të bëjmë? Tash kursin e krytëm një muj. Kur dalim, i morëm çato diplomat një mujorëshe. Çka do t'ju bëjmë aty në 11 mujve tjerë? Njëherë një 6 muaj mas Ramazanit do të na maje akumulatorit që kemi mush gjatë këtij muajit na marrë 6 muaj. Tani ata 5 muaj tjerë bëjmë pak prap para përgatitje që po na vjen ky muaj. E jemi inshallah gjallësh nesh. Se sa njeri vjet ka qenë si vjet sashtë. Ose sa do të jemi si vjetën mot Allahu alem a do të jemi. Prandaj inshallah taala bashkë me juve vllazën derse do të kemi. Në praktik rinin e kërkojmë sidomos juve djemve të ri, se jeni më të qëndrueshëm, do të bëjmë bashkë me këtë hoxhën e ri, me jetonin që e kam këtu, në praktik një numër prej djemve të ri, do të gjejmë kohë. S'ka, do të gjejmë kohë gjithë natën rrim. Do të gjejmë kohë që t'i bëjmë një numër aktiv për me falë 5 vaktin. Imama i me na falë. Imama na falë. Për ndryshe, ka shkua hoxha i ka falë, ka shkua, shka kalon këtu kërgjons, ka shkua. Ku për mua farfaqet zezë mdel. Se si mos ta bëjmë stroflën, si mos ta bëjmë punën, aktivitetin kërgjons këna bo. Unë kër e kam bo xhamin në Prizren ku jam, para 3 viteve, i kam ra këtu në punëve moti me bo xhamia, shpija në kënina, nëse kjo është punë e madhe. Sa është vallahi kjo xhamia që jo bon, nëse nuk lind, nuk prodhon tjera xhamia, atër është xhamia dekt. E na inshallah zdesim çështë. Prandaj bashkë me juve edhe njerë po tham, Allah i na forcoft imanin, Allah i na bon të qëndrueshëm me këtë Ramazan të madh që na ka hi. Bani dua para namazit, mas namazit, para syfyrit, mas syfyrit, para çdo kohë namazit. Allah i na ju udhëzoft prindët tan, Allah i na ju udhëzoft evlat tan, Allah i na i ruajt nderin dhe karakterin e familjeve tona. Allahu Jalla Jalaluhu na boft në Ramazan, Allahu të shëdon këtë muj. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Prandaj personte po mbarojmë me çkaq, inshallah taala nesër xumoja parë, e nesër proma shohim çka kemi bën deri nesër proma. Inshallah keni shkep ju imsakie ato vaktiat në për ato arkat e vend banorëve të juaj, telefonatat me rëndësi të madhe. Se ta shkret Zvicra kemi ardhur prej Kosovës një numër unë që i njo, po tham. Disa kemi ardhur në Austri, disa edhe në për Gjermani, disa edhe në Zvicër. E tash na që kemi ardhur në Zvicër, disa kolegë që i njo prej Kosovës që na kanë ardhur në Zvicër, mos na keq kuptonin prap, po tham, jemi një numër kapaciteti këtu në punëve, por kapacitet pse të thënë hallkit nëse s'ke bën kur gjon fundit që jo. A unë qështu ajo? Doktor shumë i mirë se ka mjekua, se ka shërua s'kend, kur gjonë s'ka bo. Inxhinier shumë i mirë, asë një ndërtes s'ka konstruktua. Hoqë shumë i mirë, asë njeri se në ka bo me vun vendin e vetë. Atëherë shka ke bo? Wallahi s'ke bo kur gjonë. Mirë, po shpresojmë që dhe të kemi khajrë me izën Zotit. E për sonte pra ma shumë spes gjati, se dhe të bo, po bo mi gati me falë namazin. Kurse për natat e tjera, ju të vetë do të konsultoni, se unë se u prishi qefin, se unë nuk jem punë ditën, që të kemi parasysh kur me falë taravin, jeni të lotë shumë sëndë, mësme u munua, edhe mu ma caktoni gjuman, sa kohë, sa minuta e kini ju, e dini kur shkojnë punë, në rartë punës,
Se këto janë gjonat këtu po mduket nuk janë si të na paushall, po në rarë punës duhet me kenë. Inshallah besoj që do të orientohemi gjithsej. Sa për njoftim, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Pa tjetër, në Ramazan duhet me ditë çfarë borxhe kije. Muaji i Ramazanit ka ardhur, mirë po na kemi obligime për këtë muaj. Prej obligimeve që kemi do t'i radhisim inshallah taala një nga një, me qëllim që të arrijmë deri te ajo që duhet me arrit biidhnillahi taala. Me të vërtet Allahu xhalla shanhu na ka bën obligim me kryen Ramazanin. Alhamdulillah, agjerimin do ta bëjmë. Mirë, po për më bë agjërimi i pranueshëm, për më bën kabull, duhet me i parë parasysh disa gjona. Thamë edhe pram, Allahu nuk është i nevojshëm për më nejt ti pa hangër e pa pi. Allahu s'ka nevoj për agjerimin tonë. Allahu na ka provua, na ka obligua i kryjmë. Na pse nuk e respektojmë babën edhe nënën, Allahu a ka nevoj për me ja respektua krijesën e ti? Jo. Çdo gjë që e bëjmë është për të mirën tonë. Prandaj, Ramazani për mu plotësua tamam, duhet mu krye disa obligime. E para, insha Allahu taala, namazin mos me lën asnjë namaz pa e fal. Do më thonë, Ramazani për mu bon kabull, është e para, kujdes me namazin. Ka njerëz të cilët po agjërojnë Ramazanin e namazin s'po e falin. Si ka mundësi muslimani me e da këto 5 shtyllat kryesore? Këto janë të pandashme. Shahadeti 1, mas shahadetit namazi. Numrin 1 mas shahadetit, masi që t'jesh musliman, namazi. Mandej mas namazit vjen zeqati. Ai që ka kushte për zeqat, mos me dhon zeqatin, e bon, s'ka se ju s'ban hiç. Mandej vjen Ramazanit, këto janë të pandashme. Ose ai ka kushte, do më thonë, për të shkuar haxhillek, nuk shkon haxhillek, s'ban, patjetër duhet më shkua. Të pandashme. Feja islame është një toptan që nuk coptohet, s'ban me do që to pedue edhe që to s'pedue. Allahu xhalla xhelaluhu në Kur'an na ka thonë: "Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd?" A disa gjërave po ju besoni e disa tjerave jo? Prandaj, me pas kujdes në muajin e Ramazanit, faljen e namazit. 5 vaktin me fal, jo, vallahi po vi po e fali taravih. Shikoni, taravia është sunet me fal. Farzën e yacis me fal është farz. Namazin e yacis me fal është farz. Namazin e sabahit me fal është farz, obligim. Taravia nuk është obligim, është sunet me fal. Do më thonë, me i shikua gjonat me vend si cilën herë. E tash, në Ramazan, namazit me jabon hizmetin duhet shumë një. E dyta, mu bon ma gjenim i sjellshëm, i ndershëm në Ramazan. Nëse je pa Ramazan i sjellshëm, i ndershëm, fisnik, goj, ari, fjalë të amla dhe të mira. Nëse je si fat që ki, në Ramazan shto edhe ma tepër, bënu edhe ma i amël në Ramazan. Edhe ruju kufrit, fjalëve të ndyta, ose fyrjeve, shamjeve, ruju në Ramazan. Në gjdo ko po, për në veçanti në Ramazan ruju. Ose ruju sjelljeve të këqia. Dikush në Ramazan, pavarësisht tash, kërkujsun ja umatim barametrin e hujeve. Unë tash me juve këtu, a ja u di hujet juve? As ju s'mi dini mu hujet e mia.
E tash çka bëjmë na? Ne për me gjetë njëri tjetrin marrë mirë, për me gjetë njëri tjetrin marrë mirë, duhet edhe unë mu sjell mirë, edhe ti mu sjell mirë, edhe bëjmë barespeshen. Edhe u kry puna. Sa as njëri tjetrit nuk ja dim hujet, ne dje kam ardhë, sot ku me ditë qysh më ju njoft, ose ju qysh me më njoft mua. Prandaj në Ramazan shtohet edhe ma tepër fisnikria edhe fjalët e amla. Për arsye se Ramazani, agjerimi, prej specifikave të Ramazanit është me të bon tërbije shpirtin. Mës me të lanë tyje pa tërbije, pa moral. Gjithkund t'i sjellshëm me qenë, gjithkund, çdo pikpamje. Në familje i sjellshëm, jo me qenë ka njëherë në familje, sidomos ata kërkoj falje kështu, edhe pse une jam që nuk kërkoj shumë falje prej duhanxhive, po kërkoj falje sante, mas jam në fillim të Ramazanit. Wallahi ka zonë Ramazani, ka zonë agjerimi, sillet keq ndaj gruas vet, apo sillet keq ndaj prindve vet, apo sillet keq ndaj evladëve vet. Po pse? Mu më ka zonë duhani, po më ka ndalë mend për një cigare duhan, si ta pi une? Nëse ty nuk të len kilen, nëse ty nuk të banë tërbije, fjale a Allahut Gjelle Gjelaluhu, fjale a Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam, ka me të banë tërbije ty një cigare e nikotinës, një provet baruti, kjo do me të banë tërbije kur të dhezish, Zotin arujt. Pra në banë tërbije neve fjale a Kur'anit, e fjale a Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam. E jo në Ramazan me qenë i pas jelshëm, pse e ka zonë duhani filanin. Qështë ka zonë ti duhani? Qëka jo ka zonë duhani? Ja e po paraqitesh atër, atër ti paraqitesh artist. S'ka faj kush, as gruja s'ka faj, as baba, as nona, as e vladi. Pra ndaj mëse që zonin, Ramazan, agjerushëm je. Me të sha ty dikush, me të ofendu rand, me të sha, pejgamberi ka thonë, thuaj, unë jem agjerushëm, dyherë. Kam Ramazan. Mandej vjen në radhë treta, mos fol fjalë të ndyta, edhe nëse janë për hajgare, për arsye se e humbish agjerimin. Edhe pse jetë po tallësh, hajgare po bësh. Mirë po, bën hajgare me fjalë të mira, jo me fjalë të ndyta. Ndo fjallën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam që thot në një hadith të transmetuar prej Sahih al-Bukhari dhe Muslimi radiallahu anhum, po thot ka thon pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, idha kana yawm sawmi ahadikum fala yarfuth, kur të vini në agjerimin e Ramazanit mos fol fjalë të ndyta, wala yaskhab, mos e ço zanin me qërtua me fyrë të tjerit. Fa in shatamahu ahad, nëse dikush të sha, thuaj, ose mundohet me të sulmua, thuaj, më falë se jem agjerushëm. E katërta, merë dobi prej agjerimit. Merë dobi, qka mujmë me marë në Ramazan prej dobive na? Numër 1, mujsh me elan duhanin në Ramazan. Ti e kelon halalin gjatë ditës, mishin e pjekur, mishin e mirë, çokoladën e mirë, kafën e mirë, tomlin e mirë, kosin e mirë, i kelon prej si fyrit deri në iftar, sendet e mira i kelon. Subhanallah, për ka i kelon, për hatër të kuj i kelon këto sendet mira, për hatër të hoxhësa, për kanë e kelon, prej si fyrit deri në iftar, sendet e mira i kelon. E s'po mujsh me elon edhe natën, edhe ato natën, sendin e keq, prandaj në Ramazan dosh me shikue gjërat e dobishme, merë dobi, po thot prej Ramazanit, mundesh me elon duhanin, në Ramazan është shanca me elon. Për arsye se është pimja e duhanit, ju e dini të gjithë, është sebepi i kancerit, i rakut. Edhe mundohu në Ramazan që t'jesh pëthët qawijul irade, të kesh vendosje të fort.
të kesh vendosje të fortë, të jesh I vendosësh parimor, jo shejtani të luje me ty. Shejtani a diçka luan. Ha se ti më gërbetje mësajgjino. Hajtë se ty po të dhem koka sot, kryt po të dhem mësajgjino. Shejtani mundohet që ty. Ose ti bol pa gjinësh, le namazin mës shko, bol pa gjinësh, ti me Ramazan gjenetin e fitojsh e namazin, shejtani që do senë të dhëtë. Banu për thët, kawiju lirade, vendosjet fort banu. Qështë e kelon një të keqe, qështë e kelon një të keqe gjatë ditës, le edhe gjatë natës. Ti për shembull duhanin gjatë ditë se ke dhezët. Pse për dhezish për natën? Ditën pse dhezëshe? Po agjerushëm kesh. Po dhe natën mësë dhezë. Dhe më thënë, shiko, që ka fitojsh në Ramazan, fjale ashtë. Redukto këtë keqe me qëllim që të fitojsh në shëndetin tënd. E pesta, mëse ngarko sofrën e Ramazanit me shumë ushqime. Në zakonisht në Ramazan, vallahi, thëm drejten, në vend se me ra pak prej peshës, në Ramazan hypim pesh. Se gjatë ditës, kretë shka I lakmësh, gjatë ditës, shkon marketat atje, si kur këtu të ju që përshkonin në këto marketat e mëdha, shkon që kjo për më hatë, sa agjerushëm, që kjo I pëmpihet, që kjo langi mirë, që kjo mbërsin e mirë, që kjo mishi mirë, që kjo edhe t'i veç bar, e ja, la të srifi ta'ami hinë l'iftar. Kisham ju thonë të gjithve dhe vetit normal, inshallah këta vllaznit mundin këta xhamis tonë këtu me cilët jemi të gjithë së bashku të sillni, ka këtu magazina, ju e dini, kush pak a shumë merr vesh me tregti, shkoni bleni hurma, blej ku shiten me shumic shiten lirë, e bjeri këtu në xhami, edhe këtu I shitni xhamatin me një çmim pak më të lirë se që e bleni në Migros apo në ku I bleni ato gjërat, edhe fiton xhamia juaj një, edhe ushqeheni me hurma, se më ushqyje me hurma është sunneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ushqeheni me 3 kokë hurma, 1 hurma, 5 hurma, 7 hurma, e bashkë me hurman I bashkan gjitni edhe tamblin, qumshtin, ose ujin. Jo me qel iftarin e Ramazanit me marshboro, me cigare me qel, ose me macchiato me qel me kafe, zban. Hurma ka shumë dobi. Prandaj unë I kisha thonë juve këshillit xhamis ose tregtarët kushini ata që I dini këto punë, pak a shumë shkoni ku janë me shumicë, edhe një grosh sa e blen popullata janë në për vende, hem një grosh fiton kjo shtëpia Zotit që ka nevojë për më mbajt prej buxhetit që e mbani, ju I dini ato rregulla dhe sende, edhe e dyta më ju thon drejtën, edhe na ushqehemi tani me hurma, se e blejmë atë hurman edhe mësoheni me përdor hurman më shpesh, se hurma është shumë e dobishme. Edhe pejgamberi ka qel me hurma edhe me ujë, ose me hurma edhe me tamal. Kështu që në Ramazan zban me ngarkue sofrën e Ramazanit, kretë shka të shohish gjatë ditës, e qitaton I kur vim me fal taravih, bësh pse para 2 orëve lukthi I ngarkuam për këto doktorat me pa që ka folin, vallahi para 3 dite na une isha para 3 dite në Shkodër në Shqipëri, në një tribun ishim aty, në mesin e ligjeruzve ishte edhe një vllai jani, një doktor, foli për shëndetin në Ramazan edhe për ushqimin me çfarë, vallahi mrekulli ato janë fjalë shkencore, mirë po pasi pejgamberi edhe ne I ka thonë hurmat, ushqeu me hurma lehtë, gjërat leta, se lukthi I don Allahu xhalla xhelalu I ka fal për këtë punë, edhe shoqër Zotit po gjenden këtu sa doni. Prandaj mos e ngarkoni lukthin me ushqime të forta, që t'i bani dëm shëndetit. E gjashta, në Ramazan, që ato fjalët pram që I kanë fol pak, pa ato I kanë fol pak si grup,
prej vetvetes, kurse tash do të shkojmë brenda Ramazanit paksa me gjëra të radhitura që të kemi dobi më tepër. Runu prej filmave të këqij në për televizora apo në për kablovika, në për kësi sende, ju që jeni në xhami tash në bashk, jemi të gjithë që tu, mos i lejo familjen tënde, as gruaja, as vajza, as djali, as fëmijët me filma të këqij. Tash keni në Ramazan kretë hoxhallarët që jemi këtu në Zvicër, shkajnë kohën edhe na mysafirë që kemi ardhur tek ju, kretë jemi në angazhim të këtij mujit. Njëherë s'na dojnë, njëherë shka po lipin këta prej atje anek në dikush s'na dojnë, ato e dim, se më në dash duhet 200 xhamia mi ndërtuar në Zvicër. Sa numri i shqiptarëve që zvjene, duhet 200 xhamia mi bo. Sa për gjysmë milioni popullat kemi në Zvicër. Mirë po, njëhen fillim që ashtu shkon, mirë po kadal, mirë po fol kanë mërë këta. Se në do të folim këtu për familjen, e për femnën, e për vajzat, e për djemët, e për pleqët, e për trit, e për fëmijët, për shkollimin, e për këtë gjëra do të folim inshallah taala. Nuk do të folim veç agjeroni. Agjeroni u kry puna për 1 minutë, e spjeguam agjerimin, këtë dini që janë farz, më shumë nuk e zgatim. Mirë po jeta do me shfletua kadal. Prandaj keni kujdese gjashta, mos shikojnë filmat këqine për shtëpia. Shtëpiat pastroni, fotografinë për mure, mos t'ju rrin se nuk hin me laçet, apo runu prej harameve të tjera të cilat mund t'ju shkaktojnë sihirin, fallin, shejtani mundet me prek diken. Kreta këto kanë ilaçe inshallah taala, kret çfarë t'ju ndodh dëni gjë negative e cila shqetëson vlerat e jetës tonë në familje, na tregoni inshallah, kemi këshilla të cilat juve do t'ju bëjnë dobi, çka më lexue kur të flini, çka më lexue kur të çoni, çka më bëj gjatë ditës, që të largojmë shejtanin prej shtëpive tona inshallah taala. Këto temë ekstra do ta bëjmë doni nat. Mirë po, kështu kalimtar jam tash me këto fjalë, mos shikojnë evlat familjet e juaja filma televizive, se tash Ramazan, hajt Ramazan po këshirim këtë, po ulën këtë familja, këshir televizorin që aty filmat pa familja moderne. Çfarë moderne u bën hoj? Moderne. Çfarë moderne? Po vjen prej gurbetit, po shkon po cullakavët ditë, ja 10 ditë, 2 javë, po bën hor, po nxihen, po bën si çokolada, masi ta kryjnë pushimin, po shkojnë te baba dhe te nona ja 2-3 ditë, vap shkuam na se në gurbet, me ditë nxehme të numëruar, po kur shkove ti, a do të më shkuan në Elçine, më shkuan në Durrësa. Edhe kjo është temë e veçuar inshallah taala, mandej do të folim, megjithëse mbaroj edhe për sezonin këtë vjetës. Domethënë mu përmirësua, këtë përmirësona si vjet nuk shkojmë në mot. Se çështo keni bëni faradeti, juve më falni që po tham para juve, tash ndoshta ju asnjëri se keni bëu atë det, mirë po Kurbexhia, Kërbovian atje te na, edhe ja 2-3 ditë vallahi më kanë met po prej pushimit te baba dhe te nona 2-3 ditë i kanë met. Atje ku bëhet hor cullakavët në det, atje 2 javë po rri. Të rritë baba të nona e 2 javë të shojnë në burë, të vlazit, të motrat, të nipat, të mesat, angushtje me shku të Cërnagort me të po aty, e ti me pa Cërnagort atje, të Montenegrës, ose në Shqipëri atje poshtë. Prandaj kujdes ta. E 7, la të sfir këthiren, mos rri shumë vonë natën, se e hupish si fyrin. E hupish si fyrin. E si fyrin si ta hupi qka, po më kom hongër 12 natës, 1 kilo mishe, kom hongër të pjekam. Ja, ma bereqetin e si fyrit e ka hup. Pejgamberin, ne apo do na mengue Kuranin edhe pejgamberin. Po, e pejgamberi po thot, të saharu, fa inne fi suhuri baraka. Bon një si fyr, se në si fyr e bereqeti. Po s'po më hahat me hosh, u qova s'mo hongër. Ane dhe mës ha, ma një gotu i të pijet. Maksati është me arrit qëllimit bereqetit, që është pak para si fyrit ki lexim të Kuranit, mas si fyrit ki lexim të Kuranit, vjen koha namazit sabahit, e jo ti tani rri deri në 12:01, apo hambre buk se mos në qon, apo ham buk bam, tani si fyrs që është as sabahit me falës, që është dhe shka ke ban ti, shka ke ban, ti vetë peshohish qka ke ban, shka me të thonë unë se s'pa du t'i kanë me qërtu, po këtë e në këshilla në këtë muj që duhet t'i përmbahemi. Prandaj mos rri shumë vonë të hupish si fyrin edhe hupish namazin e sabahit. Wa alejke bil ameli fi sabah il bakir, edhe
punën e sabahit që bëhet mas namazit sabahit dhe fillon puna heret, ka bon dua pejgamberi në hadithin sahih të transmetuar prej Imam Ahmedit dhe Imam Tirmidhijut radiallahu anhum, ka bon dua pejgamberi, lutje, ka thonë: Allahumma barik li ummeti fi bukuriha, ja Allah, qoja bereqetin ummetit tem atyne që qohën heret. Ja Allah, qoja bereqetin atyne që qohën heret. E si mos qohësh heret, a kamet bereqet të namazit edhe të Ramazanit. Mande e teta, ekthir min as-sadaqati ala al-aqaribi wal muhtajin wa zulil arham wa salih al-khusum. Ato që paka shumë u theksuan edhe pram, mundohuni në Ramazan sadak me dhonë ma shumë. Sadak e këtu në Zvicër, juve s'ju jepët ku me dhonë sadak, se po punoni këtë si një kërkush për sadak në shta lemosh. Po atë sadakën e ruj, nëse do me ruj, për shambull, do me dhonë qdo dit ka një frank sadak, 30 dit, 30 frank në sadak, daj anësh, të bënë njëtë për sadak, ato bëjnë diku 20 euro, ose ka 2 frank në dit, ose kurse dishka banë dishka që t'jesh i popullit sadakas. Në një transmitim ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sadaka e keni ndije ju pleqt këto fjalë, sadaka i pezullon 70 telashe. A keni ndëgjuar dhe njëherë kur dikush bën ndeshje të rënda dhe pështojnë? Tani populli thotë sadaka e madhe. A keni një kështu? Sadaka ka pështu. E vërtet është kjo, se pejgamberi ka thënë, sadaka e pezullon të keqen, të lashën. Allah i në largof gjithat këqijet. Mandej më ju afrue akrabave. Ma akraba, kur do të folim tem për akrabat, inshallah ta'ala, jemi lam kretet. Vlla me vlla s'po folim, vlla me motër s'po folim, motër me motër s'po folim, evlat me prindet s'po folin, prindet me evladin, s'po thon prindet me evladin, evlat me prindet, se prindet me evladin jo. A ka prind që se ka këshyre evladin mirë? Wallahi ju kret kushini prinder e shihni vet nuk hani, ata të hanet rriten. Tani ata kur të bëhen të mëdhenj, është prej shenjave të kiametit, shoqin e vet e nderon e respekton, babën e nënën e vet se respekton. Shoqit vet i keshen në fytyrë, i larmohet, ja larmohet, thuaj ja desh vllamët, babës edhe nënës vet i rri. Allah i na pështofte, na bof tërbijen këtë muj. Mandej bani zjaret akraban, sikur që ju thash edhe dje këtu keni plot ju vllazën me zvetja në knena, s'është çudi pse plot me plot s'folin. Këto janë të zakonshme tek shqiptarët, po mundohuni me i qel dyert e njëri tjetrit, bile befasonen njëri tjetrin në telefon, selam aleikum, sikur që ju thash prom, tregoni njëri tjetrit, thuajna ka ardhur një hoç po ju lypën, hajde byrën. Inshallah keni thirr sot dikon ta ja. Hajde na tregoni drejt kështu, në mënyrë transparente po thoj. A keni bë telefona sot aja? Ha? Jo, seriozisht, kështu, domethënë pa perde, pa pardon. Keni bë telefonata? Ashtu duhet, po çashtu duhet. Alhamdulillah, po ani ke thirrë edhe dje partija, mo edhe dje thirrë edhe sot. Nesër ditë vikend ti shtu, nesër duhet mos më nazon xhamia. Edhe mas nesër ditë e diell, domethënë jepni kontributin. E do thotë e kam fjalën mos të bëhemi pasiva. Vallahi s'm pa thirrë bëuna. Ku i kam thënë, më thotë, ai mos më shërdhoti. Oni në të thotë mos më shërdho. Pejgamberit i kanë thënë mos më shërdhoti kush je që më thotë. Ajde më shile telefonati, pas kart një hoç punë madhe, theft çapën e hoç, kart për interesin e vet, ai më marr rrok të madhe në Zvicër. Ta haqë, të fa the çapën e ai. A kanë më thonë çështu? Po do çështu kanë më thonë, pse jo? Ani më pani në të thonë, çështu pse aty apo mërzitesh a? Po në të thonë, punë madhe. Ja, s'ka inati jo i shejtanit. A si kanë thonë pejgamberit gjithçka? Po, ani ti as do të bëhesh ti, apo duhesh në rrugë pejgamberit me hecë me jetua. Po. Tonë zezat të thonë, mos
Heq pas pare mos jep. Pas pare mos jep, heq për këtë punë. Domethënë mos u gajlo. Çka do të thënë të tjerët? Po alhamdulillah, kanë mujt më thonë të tjerët edhe për këtë hapje të xhamisë do nisën të keq. As kanë mujt më thonë? Ama alhamdulillah, që po ju shtëpia e Zotit po na bën bashkë, që tu edhe kërkon të perëndim. Allah ju zbart fytyrën që jeni bën nismëtar edhe iniciator për këtë hajrat të madh. Allah ju ndihmoft. Prandaj keni kujdes pra kështu të shkoni që të bëjmë më shumë punë. Mandej e nonta, ekthir min dhikrillah, shpesh përmende Allahun. Edhe ty të ndin fëmijët e tu. Shejtani lanetullahi alehi, shejtani mundohet me të harrue emnin e Allahut në mende. Asnjëherë mos me tro ndërmend ty Allah. Mirë, po ti tu najt, keni vrejt kështu kur rish ka njëherë, shketu mo, shketu mo kështu, po shtrihem, po thu ja Allah, osa i goja na, jo përthi subhanallah, po merdhi gjumi, po në thuj alhamdulillah, në tanija e beba, e fmija, e qika, e djali, fjallën subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. E jam I thonë fëmijës për e banë një damë, mardreq, majmun, ti më Ramazan je, ti më Ramazan je. Ekthir min dhikrillah, shpesh përmende Allahun xhalla xhelalu. Wa tilawatil Quran, edhe lexim të Kuranit, po s'po di me lexu Kur'an. Lëshot se dit. Tash kije Kur'an 24 orë prej radiove botnore të Kur'anit. E kije në internet hin, shkote leximi I Kur'anit, shkruaj Kur'an tek në Kur'an dalish. Let lexohet Kur'ani gjithë ditë. S'ka nevoj bile në Ramazan sharkijat e Mahmud Feratat e Shiret e Belulat e këdiune. Lini ato se s'ka gjatë e ata kanë shfrydzu e rastin, vinë ka njëherë këtu ja umledhin gërbet gjivëzën atë zeqatin edhe shkajnë të na. Namën flamurit, namën komit, namën top fest top, doku fest, tash në Prizren e konë para një javë, doku fest. Deri në 2-3 natës në për shadërmanin e qytetit, doku fest. U dokës u dokë punë e madhe. Gjahille ka jo është, mlidhja parët popullit, le dalin pini piva gjithë natën, pimi duhan, ata del këno, je pare, fshinja kajmakin edhe fshinja popullin edhe hajtë, doku fest. Doku show, doku fest, zdoku fest, Eurovision, Kosova Vision, Shqipnia Vision, Eurovision, hejq kërgjo Vision. Prandaj kujdes. Edhe kujto me marrë vesh, çka elhamdulillahi rabbil alamin. Çka ky Kur'an? Çka kul huvallahu ahad? Çka kul a'udhu bi rabbil falaq? Çka kul a'udhu bi rabbin nas? Unë këto vetëm si sinjale për ndryshe për 27 ditë s'kam së në bëjmë kërgjona, po Allah I na forcoft bashkë me juve e Allah ju dhash të marrë në tarës më një rabi. Mandej mundohu me lexu për agjerimin ma shumë edhe doktor që ka shkrujt. Sot një program televiziv nuk e di cili, por ke gjermanisht. Tash cili program nuk e di. Një program të gjatë unë e përcolla mas drekit, shtu mas I shkuëm të shpia Ramazanin, Sefyrin, gjermanisht. Aje nuk ishte për me kritiku, një reportaj muslimant që ka bëjnë në Ramazan, me namaz, me iftar, nështë të dikuj ka ra për hise ka pa. Mandej mundohu në Ramazan për thët që ti mësësh edhe e vladve tu agjerimin. Ajtë baba agjerem sat. A I vogël e 7-8 vjetë. Po deri kur? Deri sa ta mërmendja zbanë më shumë. Deri ora 10 paradite.
Ai 10 vjeçari deri ora 2:13, 14, ora 2 pasdite. Ai më i madh, ai ta sa peçë madh, deri në 4 e çuam ata. E kështu më radh, ushtroj fëmijët e tu ma xheru Ramazanin. Po nëse në Ramazan kje probleme smuje, edhe mjeku ta kanë dalue, smu zban ti ma xherua, atëherë banu me tërbije, me edukat, as më si pi hapat, as më si pi ilaçnat publikisht para të tjerëve, për respekt dhe nderim të mujit të shenjtë. Shko në dhomën tjetër, këne mës të shihesh për vladëve tu, sa ta mësohën, kjo ai i vogli s'di që ja, s'muja që ka sa thot, kjo burri plak s'pa gjëno, në mu po mështi ma gjënu, sa gjëno jasë. Sa i qështu e lexon atë tonë, ai nuk e di arsyën çfarë e kje, çfarë se kje. E lusim Allahun xhalla xhelalu më na i pranu ibadetet. Allah i na i pranoft namazet e taravis. Allah i na i pranoft kret çka do të bëjmë gjatë këtij muajit, ya Rabbel Alamin. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në këto po e mbylli pra dersin për sonte, idha dakhala Ramadan, kur të hyjë Ramazani, futihat abwabus sama, hapën dyert e qiellit, wa ughliqat abwabu jahannam, mbyllën dyert e xhehenemit, wa sulsilat ash-shayatin, sulislet ash-shayatin, edhe shejtant vihen në pranga. Dhe çdo natë zbretën nga qielli, çdo natë zbretën nga qielli i dynjas një melaçe. Në qiellin e dynjas zbret ka një melaçe e obligume për jonës ma Allahu xhalla xhelalu, dhe e thot këtë fjalë: Ya baghi al-khairi abshir wa ya baghi ash-sharri aqsir. Me këta po e mbylli këtë fjalë të sontit: o ti që po bëjsh mirë, merr myshdë dhe vazhdo, dhe o ti që po bëjsh keq, stop të keqes, ndalju të keqes. Allah i na dhash të mirat e na i largoft këqijat. Wa sallallahu ala sayidina wa nabina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Nesër ndrek ju dëshiroj të jeni kret këtu, e fëmijët kret të atrit, sikur që ju thash sot, merrni fëmijët, sidomos 7 vjetë përpjet në ta bëjnë këtu xhamin long, këtë të llovit, ta grithin, ka të bëjnë. Edhe unë kam e grith me ta dikund, që në të knaqët shpit zotit të të him, në të shihen me hoxën, anë e knina, merë nesër në dreka ka me pas ders, si t'jeni ju në gjendje me nguën drek ders, një qidi ders, në aksham ders, një aci ders. Unë kam ardhë me ulodhë, nuk kam ardhë për me pushua, Allah i në ndimov dherin fund. Wasallallahu ala sayidina wa nabina Muhammad. Po edhe një herë po ja u kujtoj telefonat, kush si ka bon 5 telefonat që kemi dhënë fjalën dje, sot, nesër, mas nesër, ata 5 kanë mu harxhua ato 5 herë kredit. Alhamdulillahi rabbil alamin. E tash na thirrni ezanin edhe e vazhdojmë namazin. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.